Kush është vajza nga Tirana që i ka rëmbyer zemrën Jasir Hasanit, ndërkaq bën edhe premtimin për kampionatin evropian? Jasir Hasani, futbollisti i njohur i kombëtares shqiptare, që i dha edhe kualifikimin në Euro 2024 duke realizuar golat kaq të rëndësishëm, është një ndër emrat më të spikatur në futbollin dhe showbiznin shqiptar vitin e fundit. Ai madje ishte edhe së fundmi në 13 personazhet e vitit 2023, teksa fituesi pritet të shfaqet ditët e para të 2024-s. Sa për eksperiencën e tij këtë vit, ai deklaroi ndër të tjera: "Ka qenë viti më i lumtur, ka qenë ditë e premte, dita kur më erdhi nga stafi kombëtares ftesa për kombëtare." Me sa kam kuptuar më vonë, ja kishin treguar disa nga golat dhe videot Silvinjës, duke thënë se kemi gjetur një lojtar që luan bukur me të majta dhe i më dha direkt mundësinë. Kam qarë gjithë ditën që kam marrë ftesën në kombëtare, teksa ju kam premtuar edhe babait që do jap gjithçka për këtë fanell. Edhe kur kam parë ndeshjet europiane të 2014-s me shokët, u kam premtuar të njëjtën gjë, që do luaj me kombëtaren shqiptare. E kam pritur ftesën pothuajse 8 vjet, teksa ftesa për Maqedoninë e Veriut më ka ardhur që para 8 vitesh, por nuk e kam pranuar. U shpreh Hasani që mori edhe duart trokitjet në studio. E i pytur gjithashtu nëse zemra Jasir Hasanit për momentin është e hapur apo e mbyllur, duke qenë se Jasir është shprehur se është single, duket se gjërat kanë ndryshuar. Me emocion të madha i tha se zemra e tij është e mbyllur dhe madje duke na dhënë edhe origjinën e të dashurës e tij, teksa tha: "Është e mbyllur, ka një dashë tiranse." Shtoi Jasiri teksa tha se nuk dëshiron të jetë pjesë e showbizit, pasi dhe mamaja e tij e këshillon që të kujdeset shumë për partneren, pasi ai ka thënë që të rrihet qetë sepse ka bërë zgjedhjen e duhur. U përgjigj Jasiri: